Në fakt, Gazmend Muça, i vitlindjes 1969, djali i një berberi me origjinë nga Kavaja, ishte bërë i famshëm mes bashkëmoshatarëve të vet të rrugës Bardhyl, qysh në vitin 1985, në moshën 16 vjeçare, pikë së pari për shkak të aftësive fizike. Kjo sepse adoleshenti Gaz Muça i kishte injektuar vetes besimin e një njeriu fizikisht të pathyeshëm. Ai duhet të dilte fitues me çdo kusht në ndeshjet e boksit tek-e-tek mes bashkëmoshatarëve. Edhe po të mundej, ai do të vijonte të ftonte të tjerët në duel, derisa një ditë t'i ulte në tokë. Mëtej, të gjithë ata që rrihte i bënte miq. Atraksioni i parë i Gaz Muças rrëfehet të kenë qenë pëllumbat. Në shtëpinë përdhese të prindërve, që gjendej diku mes zonës që quhet Xhamllëk dhe spitalit të fëmijëve, qëllonte që ai të kishte në pronësi edhe 300 pëllumba njëherësh. Rregullat ishin të ashpra. Ti s'mund të kesh pëllumba më të bukur se të mit. Pëllumbat e tu ose bëhen të mit ose do të shfarosen. Kënaqësia tjetër e Gaz Muças, sigurisht e ndikuar nga filmat e shumë artistik me tematik betejat e mesjetës që televizioni i vetëm shqiptar transmetonte, ishte kalerimi dhe mundësisht pjesëmarrja në ndonjë garë me kuaj. Por, kishte edhe gara të rrezikshme, si për shembull të rrëzoje kalin për tokë duke e goditur me një grusht të vetëm. Si të kopjonte skenën e këtij filmi western, rrëfehet se Gazi e kishte bërë këtë duke hedhur në tokë një kal të ndërmarrjes komunale. Gazmend Muça do ta paguante shtrenjtë dëshirën për të kaliruar. Ngjarja kishte këtë rrjedh. Në vitin 1988, në moshën 19 vjeçare, Gazi vjedh një kal në fermën Gjergj Dimitrov të Saukut, por duke zbritur në rrugën e Elbasanit, përplaset me një kamion. Gazi shpëton mrekullisht, por kali ngordh. Gjykata e dënon Gazmend Muçën me 8 muaj burg. Për habi, shteti shqiptar i kohës vendos ta mbyllë të fortin e rrugës Bardhyl në burgun e Spaçit. Gazmend Muça kthehet në Tiranë në vitin pasardhës 1989. Miqtë rrëfejnë se burgu jo vetëm që e kishte pjekur, por i kishte shtuar edhe famën. Pikërisht në këtë periudhë, Gaz Muça nis të shfaqet fillimisht në lagjen e vetë dhe mëtej në gjithë Tiranën, i shoqëruar me një grup djemsh që nuk ta përtonin grushtin të rinjve apo një maj fike. Po kaq shpejt, grupi i Gaz Muças i qaset edhe lekut. Dëshmohet se fillimisht të hollat i nxirrnin me anën e trukimeve të lojës së bigjozit, ndërsa më pas nisin të bien shkurt. Nisin të sulmojnë pikat ku luhej bigjoz në momentin kur loja përfundonte, duke zhvatur përmes kërcënimeve të gjithë xhironë të hollave. Grupi që shfaqej me egërsinë e një tufe piranjash përdorte thika, doreza metalike, leva hekuri. Kryesisht hanin dru, vetëm ata që nuk e njihnin Gazmend Muçën. Krimi në Shqipëri fillon ke djemë të ri të asaj kohe, që kanë pronë grushtin, motorrat, vjedhin një baktijë në fshat, vjedhin një bicikletë në qytet, vjedhin një televizori të një shpije që është lënë hapur e tjere tjere. Në këtë klim, rezulton të dali dhe një emër që bëri shumë buj për polici, një djalë shumë simpatik, gjatë, i pashëm, karizmatik, dhe ky ishte Gaz Muça,